Ministria e Financave publikon të dhëna statistikore për muaj një nartë 2014 duke ju referuar të reguesve vjetre një rënjë të ardurave në masën 1.4% nga prashikimi. Tatime dhe doganat nuk kanë mundur të ruaj ritmin pozitiv të mbledhjës të ardurave të konstatuara në dhjetor, si pas statistikave fiskale mujore të publikuara nga Ministria e Financave në janarë, Të ardhurat në buxhet ishin 27.2 miliardë lek me një rënje prej 1.4% me bazë vjetore. Në vjetor 2013, të ardhurat në buxhet arritën në 36.2 miliardë lek me një zgjerim prej 26% të bazës vjetore në janar 2014. Të kurja me bazë vjetore erdi nga performansa e dobët të të ardhurave nga akciza dhe të atim fitimi dhe të atim të ardhurat personale, ndërkoj që zëri vetëm me rritje ka qëna i të vëshës. Negativisht ka ndikuar edhe ullja të ardhurave nga sigurimet qëqyrore dhe rënja transferimit të fitimit nga Banka Shqipëris. Të ardhurat nga të vëshëja u rritën me 14% në 8.9 miliard lek. Rritja të fitimit nga 10 dhe në 15% nga një anari duket se nuk i kanë dimuar tatimet të, të mbledhin më shumë të ardhura kësë është kurur me 25% me bazë zjetore në janar në 1 miliard lek duke reflektuar periudhën e vështirë që po kalojnë bizneset e prekura nga kriza. Por nga anë atjetër, Ministria Finansave sjaron se kërë rendiment negativ Shpjegohet me faktin se një vit më parë ky Z paguaj çdo muaj kurse me ndryshimet ligjore tani paguhet një herë në 3 muaj. Duke pritur fundin e muajit mars për të parë konkretisht se sa ka ndikuar kjo taks në rritjen e të ardhurave në buxhetin e shtetit, të hyrat nga akciza ran me 36% në 1.6 miliard lekë teksa importuesit kishin bler sasi të mëdha në dhjetor për të shmangur rritjen e akcizës në janar, duke bërë që në fund të 2013 statimet e doganat të gëzoheshin një rritje të ndjeshme të të ardhurave që gjithsesi rezultoi e parakoshme. Si pas të dhënave të publikuar nga doganat, importet e karburanteve në sasi në djetor 2013 ishin 50% më të larta se mesatare mujore në vitin 2012 dhe për cigaret në djetor të 2013, importet në sasi ishin 87% më të larta se mesatare mujore 2012.